Arben Kraja është drejtuesi i prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit. Ai u zgjod nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë me 6 votat e anëtarëve, ndërsa rivali i tij në garë Altin Dumani mori vetëm 4 vota. Një votë shkoi për kandidatin e tretë Edvin Kondili. Këshilli i Lartë i Drejtësisë Prokurorisë vendosi: Zoti Arben Kraja emërohet drejtues i prokurorisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Zgjedhja e kreut të strukturës që do të hetoj korrupsionin e zyrtarve në nivellet më të larta dhe do të godas peshqit e mdhejnë të krimit organizuar, erdi pasi 8 antarët e SPAK-u betuan për para presidentit Republikës Ilir Meta. Elida Kaçkini, Enkeleda Milonaj, Edvin Kondili, Behar Tibra, Arben Kraja, Krodian Braho, Ened Nakuqi dhe Altin Dumani janë prokurorët që do të hetojnë qështjet më të nëzekta të drejtësisë që kanë të bëjnë me korupcionin edhe krimin organizuar. Betohen. Pas betimit kreu i shtetit i uroj suksese në detyrën e vështirë prokurorve, mandatit të cilve është 9-vjeçar pa të drejtë riemërimi. Në ceremoni ishin të pranishëm përfaqësues të lartë të politikës, institucioneve të drejtësisë dhe atyre ndërkombëtare. Me ngritjen e SPAK pushon se ekzistuari Prokuroria e Krimeve të Rënda, e cila funksionoi për afro 15 vjetë